Mëftiu i Bulqizës, Sedi Strazimiri, në përmjet mikrofonit të televizionit të Bulqizës, uroj besimtarët me rastin e nisjes së muajt të shenjtë të Ramazanit. E hënë e 11 marsit, shënon nisjen e agjërimit dhe Strazimiri bën thirrje që të gjithë muslimanët, këtë muaj të përkushtohen drejt devotshmërisë ndaj Zotit dhe vlerave universale humane. Bismillahirrahmanirrahim. Jemi në muajin e madhnushëm të Ramazanit. Sa po ka nisur ki muaj i begat që vjen me mirësit e ti dhe begatit e ti për gjithë besimtarët. Qëllimi i ardhjes këti muaj është për të lartësuar shpirtrat ton dhe për të pastruar zemrat tona. Gjatë gjithë vitin njeriu ka probleme, ka shqetësime, ka halle, derte dhe vjen ki muaj që me i haruar pak hallet dhe problemet dhe mu afru me krijuesin e gjithësisë. Ashtu si shtot në Kur'anin famlart, ja ejuhel ledhina amanu kutiba alejkumus siyam kema kutiba alel ledhina min kablikum laallekum të tëkun, o ju të cilët keni besuar, o ju besimtar, e kemi bërë obligim agjërimin e Ramazanit si që e bërë obligim për njerëzit para jush që të bëheni të devotshëm. Gjithashtu qëllimi i agjërimit Ramazanit është mirënjohje dhe falënderimi ndaj krijuesit për të mirat që na i ka dhënë. Ky falënderim shprehet në forma të ndryshme, atyre që i madhi Zoti ka begatuar me mirësi i kërkohet që t'i japin, sidomos ato që kanë pasurit, paguajnë zekatin në këtë muaj dhe është edhe një sadaka, një lëmosh që jepet në fund të muajit për njerëzit në nevojë. Që do thotë, njeriu e ndjen gjatë këtij muaji nevojën dhe hallin e tjetrit dhe duhet t'i gjendet pranë të tjerëve. Ky muaj na ka lidh karakterin e fortë, sepse profeti Muhammed a.s. na mëson dhe thotë, kush nuk e la fjalën e keqe, punën e keqe, nuk ka nevojë Zoti që të rini pa ngrën dhe pa pirë. Pra gjatë këti muaj, kur dikush të tregohet agresiv me ty, kur dikush tenton të të ofendoj apo të të sjellë ndonjë sherr, thuaj, jam agjërueshëm, sa më largë fjales dhe punës të pahishme, boju besimtari mirë që t'ja shofish hajrin dhe të mirës në këtë muaj të mirave, muaj të begative, i madhi Zoti begatof të gjithë besimtarët që e ndjekin dhe e përqafojnë dhe respektojnë këtë muaj, Allahu Gjellëshanu e bëf të let agjerimin, e bëf të let kryrën e sa më shumë veprave të mira, gëzuar dhe për shumë vjetë këtë muaj, qofti begat për të gjithë besimtarët, wassalamu alaikum.